Rusia dhe fuqit e mëdha kanë rënë dakord të mbështesin një propozim të të dërguarit të OKB-s në Siri Kofi Annan për krijimin e një qeverie të unitetit kombëtar për të drejtuar tranzicionin politik në Siri që do të jepte fund konfliktit. Kabineti duhet të përfshijë pjesëtarë të opozitës dhe qeverisë. Propozimi do të diskutohet në takimin e grupit të veprimit të OKB-s për Sirin ditën e shtunë. Kina, Shtetet e Bashkuara, Britania e Franca së bashku me Rusin mbështetën idenë e Annan që përjashton përfshirjen në qeveri të personave që minojnë besueshmërinë e kabinetit, stabilitetin dhe përpjekjet për pajtim. Një diplomat perëndimor deklaroi se presidenti Bashar al-Assad nuk do të jetë pjesë e projektit, por ende nuk dihet qëndrimi i Rusisë në lidhje me interpretimin europian për ta lënë atë jashtë qeverisë. Sekretaria amerikane e shtetit Clinton që do të marrë pjesë në takimin e së shtunës u shpreh se nëse të gjitha palët pranojnë planin e Annan për tranzicion politik, ka shpresa që ai të jetë një pikëthese në një situatë tragjike ku gjenden sirianët. Propozimi që do të diskutohet në Gjenevë mes pesë anëtarëve të përhershëm të Këshillit të Sigurimit, si dhe nga fuqit rajonale, vjen në një kohë kur aktet e dhunës janë shtuar në Siri. Sulmi më i fundit ishte ai në zyrat e një televizioni mbështetës të qeverisë që shkaktoi 7 viktima.